Jemi kthyer në studio me pjesën e dytë të emisionit. Vazhdoj të jemi me Hiljanën, me Hiljana Bibën, e cila është maturante në Gjimnazin Petronili Luarasi dhe ka bërë plot 3 filma. Ne folëm për filmin tënd të tretë, por ti ke bërë dhe 2 filma të tjerë vitin që kaloi. Ke realizuar filmi i parë është Lëvizja me karakter ndërkombëtar për dhunën ndaj gruas, dhunën psikologjike, më thuaj diçka më shumë, ku e ke marrë? Përgjithsisht lëvizja është për dhunën në tërësi, por duke qenë se dhuna fizike është trajtuar shumë e shumë herë dhe ajo psikologjike disi më pak, unë për këtë arsye zgjodha këtë të dytën dhe vinte nëpërmjet një gruaje e cila kishte një pasion të jashtëzakonshëm për shkollim, por për shkak të një figurë mashkull, nuk e kam cilësuar shumë se nëse e ka baba ose vëlla, dhe kjo ka qenë shumë e vështirë që unë mos ta cilësoja. Për shkak se në një familje mund të ndodhi që të jetë babai, në një tjetër vllai, në një tjetër bashkëshorti, pse jo. Është simboli mashkullit shqiptar, ai që ti ke pasur? Pikërisht, po. Dhe mendoj se gjitha problemet të shoqëri, maskilizmi, ose dhe feminizmi tepërt, se ndonjëherë dhe feminizmi është i tepërt, vijnë nga mosarsimi. Dhe duke qenë se aktoreja kryesore kishte një dëshirë të jashtëzakonshme për të shkolluar, ajo zgjedh që të kryej ngrihet mbi figurën e saj mashkullore dhe shohim edhe pamjet nga filmi jot i parë? Po, ky është ajo. Ndërkohë që ti flet. Dhe si përfundim, aktoreja kryesore ja del që të mposhte gjithë frikrat e saj, gjithë dyshimet nëse ajo ishte zonja mjaftueshëm apo jo. Dhe në fund realizon atë që kishte më shumë dëshirë të bënte, por mesazhi i dytë se gjithmonë transmetoi disa mesazhe, ka të bëjë me faktin që gjithmonë nëse ajo shikonte dikë tjetër që i privoheshin drejtat ose i bëj mbi të diçka jo e mirë, gjithmonë reagonte. Se zakonisht njerëzve i pëlqen që nëse shohin diçka mos të flasin ose të bëjnë sikur s'dëgjojnë, sikur s'shohin, po kjo s'është gjithmonë e mirë. Dhe këtë bënte aktoreja kryesore, pra gjithmonë kur shikonte diçka jo të bukur, reagonte në mënyrë të menjëhershme. Kush ka qenë aktoreja kryesore në një shoqja ime e klasës, që po, unë e spikata për t'i parë në fakt, për edhe mënyrën se si aktronte, se si fliste, më pëlqeu dhe pasi bëm disa prova, vendosa që t'ishte ajo. Si reagojnë shokët e tu të klasës ndaj pasioneve të tyre? Dhe si ndjen ata që kanë një shoqe kaq të suksesshme, duhet thënë, në klasë? Mirë reagojnë, më presin goxha mirë. Në klasë jam si gjithë tjerët, nuk është se kam një diferencim të jashtëzakonshëm, as nga zyshat dhe as nga shokët ose shoqet, megjithatë më përkrajnë dhe kjo më pëlqen shumë. Për çdo iniciativë që unë marr, gjithmonë janë të parë që duan ta dëgjojnë, duan të investojnë, bashkëpunojnë me mua. Është pozitive dhe fakti që ti aktivizon shokët dhe shoqet e tu të klasës si aktore. Dhe ata besoj e kanë me qejf këtë gjë. E kanë goxha me qejf. Filmi jot i dytë, me sa po shoh, është për socializimin e shteteve të botës. Po. Është kjo temë. Në fakt, në disa vende, dhe pse disa të tjera nuk e ndjejnë, disa vende fatkisisht ka nisur lufta, qoftë edhe mjerimi ekonomik mund të jetë një lloj lufte për mbijetesë, pse jo. Dhe unë mendoj se ajo çka duhet bëjnë të gjitha vendet është që bashkëpunojnë me njëra tjetrën, duhet mbizotërojë firma bashkëpunuese, dhe për këtë arsye çdo aktor përfaqësonte me gjithë karakteristika dhe mungesa, se sigurisht çdo vend ka si të mirat, ashtu dhe mungesat e veta. Përfaqësonte një shtet caktuar të Europës dhe më gjerë. Këto janë pamjet nga filmi jot i dytë për socializimin e shteteve. Dhe gjatë gjithë rrugës ato shtetet takohen me njëri tjetrin, shkëmbejnë të mirat dhe ato çka i mungojnë, dhe shikojnë se sa mirë mund ta plotësojnë ato shoku shokun, dhe kjo sjell që harmonia vjen vetëm nga firma bashkëpunuese idealja, nëse mund të preket ndonjëherë, mund vi vetëm nga bashkëpunimi, asgjë tjetër. Shoh që ky film është realizuar në mars të këtij viti. Sa kohë të është dashur për realizimin e një filmi? Dhe kush është filmi që të ka ngrënë më shumë kohë dhe je lodhur më shumë me të? 2 filmat e parë, duke qenë se janë tamam filma me metrazh shkurtër, janë rreth 16-15 minuta, më kanë ngrënë diku tek 3 javë me gjithë montimin, janë bërë pak shpejt, duke qenë se dhe ideja ishte shumë e qartë dhe ishte më lehtë, ndërsa filmi 3, duke qenë se është disi më i gjatë, gati 2 fishi dhe më tepër madje, më ka ngrënë të gjithë verën, që t'jem e sinqert, bashkë me montimin, unë po thuaj se nuk kam bërë fare pushime, po që në fund ditës ja vleti. Kush e bën montazhin e filmave të tu? Apo
jam përpjekur ta bëj vetë dhe këtë. Edhe atë vetë. Po, por nuk e kam dalë dot, sepse disa programe duheshin të bliheshin dhe mua nuk më interesonte, duke qenë se unë s'është se bëj çdo javë filma ose montime, bëj një herë në 6 muaj për shembull. Kështu që kam bashkëpunuar me disa njerëz që jemi lidhur, që janë gjendur të gatshëm kundrejt një pagese sigurisht që të bëjnë montimin e filmit. Mund të pyes se sa kushton një film? Për të bërë i gjithi, filmat e mi? Filmat e tu janë diku te 30 minutë, apo? 30 minutë, po. Janë diçka midis metrazhit të shkurtër dhe atit të gjatë. Sa buxhet duhet për të bërë një film të tillë? Duhet shumë buxhet, për moshën time është shumë, edhe jo të gjithë mund ta bëjnë fakt, por duke qenë se mua më mbulon mami, familja, përpiqen me sa kanë mundësi, unë po ashtu t'i thjeshtoj sa më shumë gjërat, se është dhe pak në rënd time me zgjedhjet që unë bëj. Çmimi është relativisht i madh, po ta them kam frikë se do të trëm ndonjë, kështu që më mirë po e mbaj për vete. Nuk ka pasur ndonjë moment që mami të thotë na lodhe me këto filmat? Kur. Është mbështetja jote më e madhe, besoj. Po. Bile dhe ndonjëherë kur unë stepem që them, shiko, kam frikë se kjo gjë nuk do shkoj. Me filmin e tretë ka ndodhur shumë shpesh se, siç përmenda edhe më parë, jo probleme me casting, jo probleme me buxhetin, jo probleme me kamerën. Kam qenë gjatë gjithë kohës shumë skeptike, duhet ta vazhdoja apo jo, e ka qenë mami që do ta bësh se do dali shumë mirë. Shumë mirë, mami. Cili është filmi jot më i dashur ose më i miri sipas teje? I treti besoj se është dhe më i plotësuar dhe unë kam qenë më lirshme 3 muaj, kam pat një kohë më të gjatë që nuk kam qenë e angazhuar dhe nga pjesa e shkollimit, nga pjesa e shkollës. Kështu që edhe është më i plot, ka edhe njerëz më profesioniste, më përpara kam punuar me shokë të klasës, ndërsa tani kam punuar me njerëz që vërtet studiojnë për aktrim dhe kinema. Kështu që është më cilësor i treti. Kur e ke planifikuar të fillosh xhirimet për filmin e 4? Për filmin e 4 po pres. Mos ndoshta gjejë ndonjë sponsor që ta bëj cilësor, dhe kam shkruar, kam gati një skenar. A ke një skenar gati? Po, që tregoj me sinqert, po është me metrazh të gjatë, mund të shkoj tek 1 orë e gjysmë, besoj. Okej, shumë suksese. Shumë faleminderit. Edhe me të 4-tin. Iljana, unë shoh këtu që ti po shkruan dhe një roman fiction, që ka titullin Më quajnë Giulia. Po. Një tjetër pasion e joti. Ashtu është. Mund të na flasësh pak për këtë? Sigurisht, libri më fala, absolutisht është duke përfunduar, jam vetëm duke rregulluar disa gjëra të vogla, besoj se do jetë në treg për 2 ose 3 muaj, nuk dua të përcaktoj një kohë se edhe mund të dalë jashtë fjalës. Siç thatë dhe ju, është roman, fiction, në qendër vendosen adoleshentët. Personazhi kryesor është Giulia, ajo rrethohet nga të gjitha dollit që mund të ketë një adoleshent tipik bashkëkohor. Siç mund të jetë për shembull ndryshimet fizike, psikologjike, vetë koncepti, mënyrat menduarit, hipotetika, abstrakte, shumë gjëra se përveç pjesës që mua më ka marrë për ta shkruar, më ka marrë dhe një vit studime, që kam studiuar, lexuar shumë, sepse isha dhe adoleshente vetë, po është tjetër gjë kur i lexon praktik ato gjëra. Besoj se do të pëlqehet, do të pritet mirë, nuk është diçka e mërzitshme shkencore, është i bukur, ka përshkrime mjaft, i lehtë për tu lexuar, ka dialog. Po përveç adoleshentëve, sigurisht do t'ja rekomandoja dhe prindërve, të cilët përveç se do kujtojnë pjesën më të bukur të jetës, se sido që në fund të ditës adoleshenca është periudha më e bukur, edhe të kuptojnë më mirë fëmijët e tyre, mënyrën se si ata mendojnë, sepse është një libër pa censur, nuk më është mbatur fare dora, i kam thënë gjërat shumë sinqerisht aty. Shumë mirë. Do ta bësh film? Edhe këtë? Nuk e besoj, mos e bën ndonjë tjetër, ndoshta të kem nderin. Okej, po përse se filmi jot i tretë është psikologjik thriller, përse thriller, përse fiction, përse jo diçka tjetër, romans, komedi, nuk e di. Përse të tërheq kjo fushë? Romanca nuk është se kam ndonjë gjë që nuk më pëlqen ose po, nuk e gjej veten shumë mirë tek romanca. 2 filmat e tjerë kanë qenë disi më të bukur, trajtonin shumë konkretisht një fenomen caktuar. Fenomen sociale. Po, ndërsa këtë të tretin kisha qef ta bëja dramë, duke qenë se tragjedia, drama janë shumë mirë të pëlqyeshme dhe janë shumë përqafueshme nga gjithë shoqëria, kështu që besova se hapi i parë do ishte mirë që të ishte një dramë. Ke një autor të preferuar nga je frymëzuar në thonjza që kërkon t'i kopjosh stilin? Në të shkruajturin? Në të shkruajturin. Janë shumë fakt, se më pëlqen të lexoj gjatë gjithë kohës. Dhe në momentin që lexoj një libër, autori aty librit bëhet i imi i preferuar. Lexoj një tjetër, ndryshohet moment. Po që më ka mbetur më shumë kujtesë,
kam në dorë në moment edhe një libër të ati përsërish, është libri i parë, është Scott Fitzgerald, është autori The Great Gatsby, të gjithë e dinë, se është parë dhe filmi. Një libër shumë i famshëm. Shumë i famshëm, i ka pak librat e rënd, që t'jeme sinqerë se janë autor të Brezit humbur, kështu që mund t'jem pak melankolik, nuk pasqyrojnë pjesën më të mirë të shoqërisë, po duhet parë dhe njerë dhe ana tjetër e monedës. Kështu që ka qenë një frymëzim i mirë, mënyra se si i hidhte mendimet një bosht, ishte shumë e koordinuar, më pasuroj goxha si individ. Iliana, më njoftojnë nga regjia që kam një surprizë të vogël për ty. Është një tuf me lule? Shumë faleminderit. Besoj nga mami. Ta shohim, duhet të ketë një bilet brenda? Po. Pas ka një libër të vogël? Këto gjërat kreative janë shumë për zemërta për mua. Të pëlqenjë surpriza? Një libër i vogël për bien, po. Shumë e bukur. Nga mami që është krenare për ty, Iliana. Shumë faleminderit. Po lexoj këtë që hapa, mirë që ishte me shansë, së bashku, brenda pak minutash, arrinim të kuptoheshim me njëra tjetrën, sepse një makinë qepse genesh vjej në punë nga dashuria pa kufi. Jam krejt e bindur se mes që nënë dhe të bijës ekziston një lidhje gjaku e fuqishme e pashbëshme. Edhe mami pas ka prirje për të shkruar libra dhe skenar. Shumë faleminderit, ishte shumë e bukur. Iliana, si japën me mësimet? Se ke konë shumë të zënë? Po, e kam të zënë, ja dalë dhe për mësimet. Në fakt i kam më prioritet nga gjitha, atje me sinqerë. Në ti që ti me të gjitha 10-a? E vërtet, është po, me të gjitha 10-a jam. Më pëlqen shkollimi, arsimi, mba një dashurit veçantë për librin që e vogël. Më pëlqen zjeroj bagazhin tim, të kem një uri për gjërat si ndodhin, sidomos fizika njerë është lënda ime preferuar, të kuptoj gjitha gjërat fizike, kryesisht natyrore, pëse ndodhin. Kështë pëlqen shkenca? Po, shkenca. Edhe letërsia e kam dëshmuar me librin, po shkenca është më konkrete të... Të bëja të pyetjen që na bënin të gjithve kur ishim të vegjël, çfarë do bësh kur të rritesh? Do bësh regjizore? Jo, nuk është regjizore ëndra ime. Kam që të bëj mjeke, kardiokirurge për ta specifikuar. Duket sikur është shumë larg dëshirës time, që do të thënë prirjeve të mia për artin, në fakt e shoh jashtë mase si art, edhe atë deg, nuk e di, mund duket e çuditshme, po është zemra e njeriut, është aq koncize, aq e saktë, aq e përpiksa, unë them se është padyshim dhe nuk mund ta ndryshoj njeri gjallë që është një art sigurisht dhe shkollimi që kërkon, është art më vete. Kështu që edhe qëndron dhe nga ana ime filantrope, që dua ndihmoj njerëzit me sa të ke mundësi. Të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit. Dhe shumë faleminderit që ishe në studio me ne. Faleminderit juve. Ne do të shkojmë në publicitet për të rikthyer me të ftuarën e radhës.